What's up guys, unë jam Parano Gaming, edhe këtu jena të e bu një video sonte. E kena marrë Arsenalin, jena të e bu menageri Arsenalit. Po që kena me bu na, është ketë ndryshe prej video tjera që jeni mësu jemi pa. Sot, na e kena gjithë Arsenalin për me bu menager, po na nuk kena milu lojt. Do me thonë, t'ja shpjegoj pak kontentin e videos edhe t'lojes. Na kena me bu video veç transferat, falitor kena me blejt, falitor kena me shit, çka na duhet edhe çka s'na duhet. Do me thonë deris e lojt komplet, çka janë lojt që i lunë Arsenal, në nuk kena me lunë, na kena me bo skip, kena mi te i kalu ato loj, edhe kena mi qit veç transferat. Do me thonë lojt kanë më lu vetë, për i lojtarve vetë, edhe të këshyrum kjo video me Arsenalin nuk kam më përfundu deri sa so ta fitojna Champions League-en ose deri sa so ta fitojna Europa League-en. Do me thonë asnjë lojë nuk kam ulur, vetëm nëse shkojnë në finale kam ulur loja finale. Kështu që shpresoj që kam ju pëlqy, edhe shpresoj që keni mundo të kënaqshën me këtë video. So, kena ardhur në ditën e fundit të transferave. Edhe i kena kry krejt transferat, kena shit lojtarë që i kena shit, do me thonë, e kena shit Ozilin, e kena shit Gjakën, e kena shit Mustafin, e kena shit Kolasinac, i kena marrë 70 milion dikon prej tëmve. Edhe kena ble Chilwell, Jimenez edhe Kai Havertz 170 milion. Do me thonë që këtë duket ekipi, për momentin, Lacazette-in solin, Havertz, Aubameyang-i ka me lu qiknej, left wing, Pepe ka me lu right wing, Ceballos dhe Torreira kanë me nejtë mes fush, David Luiz, Chilwell, Jimenez, Bellerin edhe Bert Leno kanë me nejtë qëto. Këto substitutes nuk i kam dreqë, ama nuk ka problem se nuk ka Arsenalin e farë, nuk e kam për momentin e farë transferi që me mujt me bo me shtin loje se me bo dhe qka se më s'ka me lu, do me thonë komplet sezona ka më bo skip, komplet sezona nuk kena me po, aso në vetë nuk kam me lujt, nuk kam me di qfar loj po kryhen, ose qfar loj po fitohen, qfar loj po hupen, do me thonë nuk di kur gjë heq, veç kena me këshyrë në fund sezonës, apo fitojna Champions League-en, a nuk përfitojna, do me thonë nëse e kryna sezonin e parë, edhe nëse nuk e fitojna Champions League-en, na kena me lujtë edhe sezonin e dytë me Arsenalin, do me thonë kena me shit lojtarë, kena me ble lojtarë më të fortë, edhe më mundu me fitu sezonin e dytë, do me thonë Champions League-en. Po nëse as sezonin e dytë nuk fitohet Champions League-a, sezonin e tretë kena me bëjtë qështu njëjtë deri sot fitohet Champions League-a, nuk kena me nalë, do me thonë me Arsenalin që të epizoda. Kështu që djem që kjo ke transfera që i kena bo, shimi në fund të këshyrum a peqojnë Arsenalin në Champions League, a nuk peqojna. Pra, tash kena ardhë në transferat e janarit, do me thonë gjysa e sezonës u shku, edhe të këshyrëm që ka kena bo ekipi jo në kuzhinë dhe Arsenale për momentin, qëfar lojtarë të kalon gola, sene, vene, so, Arsenale na jena për momentin në venin e 33. Liverpooli ka kanë të parin me 57 pikë njëtë si Manchester City. Shkojna në FA Cup të këshyru ma jena halon në FA Cup. Në FA Cup Arsenali kena me Boltonin kena me lujt. Do me thonë në FA Cup ka këm halon. Të këshyru ma në i ligë tjetër, në i tournament tjetër. Në Europa League. Mas Arsenali lu në sezonën e parë në Europa League. Në e këshyru ma ku jena me Feyenoordi na pas ka rrë shorti. Do me thonë përveç se në ligë jena keq, këto të senë e tjera jena keq në regullë. Shkojna këqyrum cilët lojtarë kanë dhonë gola ma shumë, cilët kanë lu, cilët nuk kanë lu. Kështu që David Luizi 14 loje pas ka lu, shumë pak pas ka lu, nuk e di pse. Sokratis 19 loje. Chambers 17 loje, dhe me thonë kjo verallin ma të vogël sa ta pas ka lu ma shumë. Okej, të shkojnë në këqyrum për gola. Gonduzi pas ka lu 26 loje. 27 Kebajos. S'pas ka mungu kur 28 Havertz. Okej, që kjo e blerja jon. Do me thonë me qëta e kena bli Havertz 28 loj 14 gola 9 asista. Do me thonë për momentin dhe qëta Havertz është të lu shumë mirë. Pepe 28 loj 8 gola 6 asista. Martinelli nuk pas ka lan gol. Aubameyang 22 loj 1 gol 1 asist. What the fuck, sa pak. Lacazette 12 gola edhe 1 asist. Pra e më do këtë që peshesëm apo me ongin se nuk ka kanë form edhe nuk në vynë një neve një sënë musë që nuk është në form. Kështu që lojnë Manchesterin do me thonë këna thonë lojt nuk i lujna.
Në Manchesterin ja bojna një skip që shtu lojes, edhe të këqyrëm po fitojna apo hupëm këtër Manchesterin. Besoj që kena me hupë, se nuk kena kivin e mirë. Okej, 1-0 për Manchesterin. Dohet me shku shpejt në transfera. Do të më shku njëherë shpejt që të me qita Abo me janë shqitje me këshyra pe lypën e kush me ble. Besoj që e lypën Abo me janë njësë është lejtari fort. Edhe besoj që shqitët këmë njëherë. Okej, okay. E që të më transfera Abo me janë. E na këne i këshyru mësa pare i kena më ledhë. Okej, okay, 37 milion i kena bugjet. Do me thonë mëna me ble një lejtar dhejnë 37 milion. Po me 37 milion, që është edina në FIFA, është shumë shtirë me ble një lejtar të fort. Ndej me 30 milion euro. Që për shembull Timo Werner kushton 63 milion. Morales ky plak 32 vjet që s'na vjen. 35 milion për Gabriel Jesus, Lautaro Martinez 53 milion. Të kjo në të presëm njëra për shqitet Aubameyangi. Nëse shqitet Aubameyangi besoj që kena me bu pare pak ma shumë. Edhe me bli një sulmus tjetër. Na kena dhe pak pare me dosht me bu në i falë transferit vogël në i sen. Këshyrum që kena ble. Edhe që kena shqit. E kena shqit të rejrën, Aubameyangin 93 milion, e kena ble Saint Maxim edhe Richarlison 102 milion. Do me thonë, jena në minun sa pet sa pet. Alexander Arnold e ka pranu ofertën, kështu që pe morëm shpejt e shpejt Alexander Arnoldin. Edhe 2 minuta. Okej. Okay. Arnoldi na erdh. Shkojna e blejna. O, nuk pas kum pare. Ej, bro, nuk pas kum pare me pagu Arnoldin. Kështu që mundësia tjetër është Ricardo Pereira i Leicesterit. As për këto s'kena pare. Kështu që kena met pa mbrojta men. S'pas kum pare shita Bellerini pa lidhe. Do me thonë që kjo është lojtartë. Shta që ka kalëzoj ekipin. Që kena me lu gjysën e sezonës tjetër. Do me thonë u kryin që to. Do me thonë hina tash gunduzi promente në sulmus, po e kena bleni një sulmus tjetër. Richarlison, nice. Saint Maxim lu në që to. Do me thonë jam që kjo është ekipi që ka me lu gjysën e sezonit që nga ka met. Lacazette, Richarlison, Havertz, Havertz o të e bo një sezon shumë të mirë. Saint Maxim, sto vetë sa e kena blejt të këqyrum, apo në dhez, apo në dhez. Pepe, nuk është qaqi mirë, amo ka potencial me bo shumë lejtori mirë, edhe besoj që me Pepe në kena me fitu që më stigën. Kebajos, David Luiz, Chilwell, Jimenez, Tierney, edhe Bert Leno. Që kjo është ekipa djem edhe shimin fund sezonës të këqyrum që ka u bo me Arsenalin ku kena shku. E kena kry sezonën e parë me Arsenalin është një sezon katastrof. Përveç se Lacazette ka dhënë 22 gola edhe është në vend 6 për golashënues. Liga do të më harru sa më shpejt se shone, në vend 6, 73 pikë. Asë në Europa League, asë Champions League nuk kena hi. Të këshyrëm në Europa League ndaj të cila pikë kena shku. UEFA ryu para ligë. Barcelona për të fitu Europa League-en. Edhe na kena hup. O, oh, na pas këm hup në fillim, bro. Barcelona na pas karon në round of... Në rundet e 16-ta. Kështu që kjo është sezona parë më Arsenalin, është sezon shumë e dopt. Shkojnë në sezonin tjetër të bëjnë lojtarë hala më të fortë edhe ta çojnë në Arsenalin Champions League edhe ta fitojnë ka dal kadale Champions League-en. Ja kena nis sezonës dytë me Arsenalin. Neve çka na duhet është me shit lojtar që i kena edhe mi ble lojtar hala më të fortë. Kështu që mbrojtja për momentin e kena katastrofë. Përveç Jimenez edhe Chilwell nuk kena mbrojtës tjetër. Na kena me shit David Luizin. Kena me shit Chambers.
Edhe kena me shku me këqyrë qëfar lojtar kena. Okej, me sfushën dhe me thonë nuk kena lojtar të fort heq, përveç Havertzit dhe Nicolas Pepe, lojtarët e tjerë me sfushën katastrofë. Neve na duhet mbrojtësa, një mbrojtësi mirë na kishë vyt edhe një me sfushor shumë i fort. Jena ardhë minutat e fundit transferov, edhe 10 minuta do me thonë. Edhe kena shit David Luizin, Chambers edhe Tierney për 48 milion tret. Kena bli 176 milion lojtar. Do me thonë kena bli Tonali, Odegaard, Gomez edhe Semedo. Do me thonë ekipi për momentin duket qështu. Saint Maxim është left mid ose left forward. Lacazette janë solëm deri sot kthehet Richarlison se është i venduar. Pepe, Havertz, Odegaard, Sandro Tonali, Jimenez, Gomez, Chilwell, Semedo edhe Leno. Edhe rezerva për momentin e kena Martinelli, Gunduzi, Richarlison, Mkhitaryan, Galatasaray, tjerë fuck it, nuk na interesojnë se s'janë çash me rëndësi. Muina me ble Tanguy Ndombele prej Tottenhamit, është 23 vjet, 83 overallin, mundet me lu center mid edhe defensive mid. Kështu që e blejna qëto. Po neve jon kanalypin Alexander Lacazette-in 35 milion. Nëse e shesëm Alexander Lacazette 35 milion edhe i kena në bank edhe 32 milion, besoj që mujna me blenë një sulmues shumë të fort. Shkojna të lypum Haalandin. Haalandin nuk është në shitje e neve na duhet një sulmues i dytë, një synus që nuk ka qa që i fort. Marcus Thuram për momentin është lejtari që une jem ka du me ble, për nuk jem ka di sa so parë me adhonë, se nuk e di asë qëfar overall i ka, asë kur gjë hesh pitina. Me adhonë e një 37 milion të këshirëm. Qa po ndohë me ta? Okej, nuk kena pare për momentin. Fuck it. Dojna me metë pas të lëmus, nëse në shqitët la kazete edhe besoj që i ka më shqit, kena me metë pas të lëmus. Kena shku, jena të e lypë Antoni Martial, lojtari në Manchesterit për me majtë të lëmus në vend la kazete. Për momentin e ko 48 milion klauzolin për me shqit, por nuk shqitët kjo 48, kjo besoj që shqitët ma shumë edhe në pjadhojt 60 milion një herë. Qërë, 87 milion për ligën, a dhe shë, që halo ma shumë. Unë e pjado krejt që a i kam, i kam 74 milion. Okej, nuk për pranojnë ofertën tonë, shkojnë anë të lejtori tjetër, nuk për dojnë më në hordë asë një sulmues. Një sulmues tjetër që jena të i lypë është Milik, Arkadiusz Milik i Napolit, po për momentin po lypa në Chelsea, do me thonë e bas ka bje Chelsea. Na ja dhojnë edhe këti një 60 milion, të këshirëm apë i pranon që alësi 60 milion për Milikin. 84 milion, bro, shumë, për e ti mojnë lejton. Ja dhoj krejt që tu që i kam apet, nuk e pranojnë, dësaj, nuk e pranojnë asë 70 milion, asë 70 milion, asë kushë e eqë. E kena edhe një mundësi të fundit, edhe një sulmues të fundit që keq sa e kom lyp Hesusin, Turam, Vinicius, Martial, Rebic, Milik, asë njoni s'pë dëmorë. E kena edhe qëto, Andrea Belotti, mësia fundit besoj këta e blena se e ka 26 vjetë, pak i vjetër, amo të këshyru në shka po thojnë Paris Saint-Germain, se në Paris po lujka kjo. 32 milion, na pjadojna 50 milion, ashtë është okej për ta. Okej, 50 milion është okej, për pranojnë, do me thonë Belotti ka më konë sulmusi që ka me lujtë për neve në vend Alexander Lacazette. Ok, djem, që kjo ka me kon ekipi që ka me lujt na për loj, do me thonë ta shket sezonën na nuk e lujna. Sulmus e kena Richarlison, Maxim e kena Pet, Maximin ka me majt edhe një gjysë sezonë, ka me shit Maximin, ka me blej Vinicius, ose ka me blej Neymarin, ose Rodrigo në Brazil, do me thonë tre Brazilian, njoni për treve ka me blej. Pepe, edhe këto besoj që e shes, e kom njët me ble Dembelen e Barcelonës që kënej. Odegaard, Havertz, Ndombele. Do me thonë që kjo ka me kon treshja e mes fushës. Edhe Artur ko ka shku në Bayern 107 milion. Kështu që kjo është ekipa, që kjo është
krejt që kena bo në qëtë mërkato, shime të këshirëm që kena bo me ekipin Arsenalit. Okej, okay, e kena kry gjysën e sezonës edhe Arsenalit për momentin njëra në vendin e 4-të. I kena 51 pik, veni 3-ti ko 52 pik, veni 2-ti ko 52 pik, do me thonë njëra vesh një pik largë venit 2-të. Okej, okay, Saint Maxim i paskalu 25 loj, vesh një gol edhe 2 asista i paskalu. Do me thonë nuk është kërka heq, nuk është të lu mirë heq. Edhe Pepe në kom dosht me hek, Nicolas Pepe, 30 loj, 13 gola, 4 asista, nuk o keq. Nuk o keq për Pepe, Martinelli, të këshyrum, Richarlison 22 loj, 9 gola dhe 1 asist. Belotti 14 loj, 5 gola, asni asist. Do me thonë që sa dy janë lojtarë që janë të e majtë sulmin. Havertz, lojtari i maj fort që e kam prometin e ka vërollin 88, 31 loj, 13 gola, 14 asista. Pra, tash jena dita e fundit e mërkatos. Janë dhe lojtarë që është e kanë fund kontratë, do me thonë janë dhe lojtarë që mujna mi morë na papare. Okej, okay, që Dries Mertens për shembull mujna me ble papare. Do me thonë Dries Mertens veç me shku mja bo rogën, edhe si tja bujna rogën, Dries Mertens në lojtore juni. Pavlenka, po shkujna për marrë më dhe qitë portjerë? Jo, me shtin në vend Bert Lenos, po e mojna si portjerë dytë. Pavlenkën do me thonë në vend, kur lënduhet Lenos e Naisen, mënët me hi Pavlenka. Rëheq, jena mirë, nuk jena keq në ligë, jena në vendin e 4, vendin e 5, nuk jena shumë largë. Besoj që në sezonin tjetër që e bës ligë kena me shku sigurt. Kështu që djem shime në fund videos. Djem, kena më rinë finalet të Europa Ligës me Arsenalin. Dhe me thonë krejt lojtja u kena bërë skip edhe kanë më rinë finale Arsenali me lumë kunder Leipzigut. Okej, okay, në ligë jena vendin e 5, bro, a 5 në vendin e 5 në ligë. Me 88 pikë, Chelsea 89, Manchesteri 90, Manchester City 99, Liverpool 103, Liverpool veç një humbje, një krejt kompeticionin. E, jena kundër Leipzigut, Arsenal kundër Leipzig në finale, te këshyru në djemë do të me fitu finale në gjithë qysh. Nëse dojna me shkum Champions League sezonin tjetër, do të me fitu si tjoj. Maxim, minutën e 4, Saint Maxim. Richarlison, par pak, man. Gol. Bravo, Havertz. 2-0, dim. Gërk. Fuçk, fuçk, fuçk. Marosi. Dy dy dje në barazun. Odegaard. Fuck that shit. Bravo, çfar pasimi ja kom bo, bro. Çfar pasimi ja kom lëshu. Do shtë me ja pasu Richarlisonit, po shkaj topi te kjoj dyte. Amo ma mija shë shkaj, qëre. Volley shot, man. Nice. 3-2, djem, 3-2. Hadi se e fitu në finalin. Kuuu. Oh, vo, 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 vo. Ma mirë kështë rrëtuën e man. Bravo! Qërja, o ta dhifsha, kry ta dhifsha. He gata kry, o mut. Qëfar kry molli, e mbrojti me kry, ej. Ej, bre, sa normal sa të mbrojt, gulloshi. Dhe gulloshi e kone me që këpër të. Ej, ku, sa shutin e kam mbrojt. Amo kryesori, ato 2 minuta na kanë me fitum djem.
E kena fitu djemë finalin e Europa Ligës. Falemnderit shumë që e keni përcjell këtë video. Nëse ju ka pëlqyer, djemë sa më shumë like, sa më shumë share, sa më shumë subscribe. Nëse keni qef me pa një ekip tjetër, unë të bëj që të sen, që të karrierë, që të content me një ekip tjetër që keni qef ju, just bëni comment, çaj comment që çaj ekip që ka më shumë të komente, unë e bëj me çat ekip. Nëse ka pëlqyer që me Arsenalin, nëse dëni me pa në Champions League apo më fitu Champions League-n ajo, veç kallëzëm një shkruni në komente që ka të dëni jo, kështu që djemë falemnderit shumë, shihemi në videon tjetër.